Çfarë mendet tani Lulzim Bashës dhe si e shihni rolin e tij në politikë? Unë mendoj se politika shqiptare do ketë gjithmonë dhe ka gjithmonë kjo dhe çdo politikë në botë nevojë dramatike që të artikulohet me një politikë serioz, edhe kur humb, edhe me qenë gjysmë përqindje, edhe me qenë 200%, nuk është pun përqindjesh, të thuhet e vërteta. Pra Lulzim Basha ka këtë përgjegjësi, të thojë të vërtetën dhe të mos bjerë prej këtyre manovrave që sharake, shaj sot lavdore nesër, akuza ne, akuzë te, penga ne, shqiptare. Po përjashtua zoti Zekri deri diku. Si, më fal? U përjashtua. Po patjetër, thashë herë, i forti bën atë që do, i dobti vunat atë që duhet. Po pra, po në këto kushte çfarë mund të bëj i dobti? I dobti do vuaj atë që duhet. Cila duhet të vush atë që imponojnë të fortët. Të fortët janë këta që kanë akaparuar sistemin. Derisa njerëzit të kuptojnë që kjo që bën ata është një opium për këta. Ka që thjesht. Po e kuptojnë, s'u kuptojnë të vujim. Po shikoj, nuk është ai dramë edhe me vujtë me Bruna. Kjo është i botë e përkohshme. Kupton, është i botë sprovësh. Rëndësi ka që njeriu të jetojë me të vërtetën. Kjo është kjo qëllimi themelor. Dakor, te kemi diskutuar, por nuk është ai, nuk është qëllimi, nuk është qëllimi hynor dramatik me mund dramë, me mund dhe mund të. Su mund. Kaq. Po tani qëllimi i kryetarit e një partie në opozitë është të vinë në pushtet. Jam dakord, po nëse shiko, njerëzit kanë vujt 40 vite në kohën e regjimit komunist. Kanë ndërru Kadri Azbiun, Bekir Ballukun, Feçor Sheun, Mehmet Sheun, Enver Hoxhën, në gjatë azedari, lëj kriminili, lëj banditi dhe hetusive në këtej. Se ndodhë, bijen vendet në kjo gjenë sotë shumë, njësa atere, bijen. Ka thënë Ronald Reagani, liria është vetëm një brez lërgë zhdukjes. Nuk do të marë for granted. Pra, Lulzim Basha, nëse unë për kuptoj qartë, pre të ndodhë diçka në imrekulli. Të bjerë të qeveri për një arsye. Me sa lezojë në Lulzim Bashën, ajo është dukur pjekë, thoi gjenë vetë, që unë në këtë lojë politike, shaj sot dhe lavdore nesër, luft totale, si një luft që nuk lihet fjalë pa thënë, nuk lihet gur pa ajat, nuk lihet lev pa për dorë, nuk hyj. Unë do t'ju ofroj njerëz një program edhe një disa ide, do duroj një marrëdhënie, duroj një marrëdhënie. Kjo është jetike për Shqipërinë, jetike për Shqipërinë. Të ngushtë me BE-n dhe me SBA-n, sepse ne kemi shpallë si synim kombëtar integrimin në BE, apo jo. Duroj një marrëdhënie të ngushtë me ta dhe do përkra me çdo kusht reformën e cilë dhe ndëshkimin e pandëshkueshmërisë. Ky besoj në qëndrimin e lavdërueshëm. Pastaj as fiton, mund të ndodhi që edhe diçka e fundit zoti Zekthi është më e fortë opozita tjetër sot pas bashkimit të tyre dhe institucional tashmë edhe pse kishte shumë kontestime për sa i përket mënyrës se si ndodhi gara. Nuk mund të jetë fort sepse ajo është ngjeshtër e para. Plotësisht ngjeshtër e dyta, Gazmend Bardhë dhe grupi i deputetëve që shkon atje nuk i shtojnë asnjë votë Salibrishit. Ajo opozit votët i ka prej Salibrishit. Gazmend Bardhë nuk ka asnjë votë, as ata të tjerat, askush fare. Pra, ata madje ata e kanë dëmtuar atë. Por duhej për të shërbyer lojës. Pra Gazmend Bardhi dhe tjerët ka shkuar atje jo se shtojnë ai vot, po për të shërbyer lojës që kjo të identifikohet dhe të ushqehet nga Rama si opozitë, sepse Rama ka nevojë për një opozit të izoluar ndërkombëtarisht. Ka që thjesht. S'ka si, pra nuk mund të jetë më fort. S'ka si të jetë më fort. Ajo nuk ka si vot më shumë. Ajo vjen, shiko, ajo është në kalbzim, ajo është në dekompozim. Ajo nisi me një lloj, po themi, ritmi të rëndësishëm gjatë vjeshtës së 2021-shit në foltorën e Zotit Berisha, pati një lloj kulmimi në stadion, parasysh që un kam qenë kundër dhe mendoj që ishte komplet bolshevik dhe paligjshme gjithë ajo. Ajo pastaj filloi, po themi, gradualisht precipitimin dhe kalbzimin, e saj u dëshmua me humbin e rënd zgjedhje lokale që do jetë edhe më rënd humbja tjetër edhe me radhë dhe nuk ka ku të shkojë ajo. Por këto janë makinacione që bëhen për të mbajtur gjallë këtë lloj procesi. Ju falenderoj shumë zoti Zekri.